وصايا ونصائح لداي في هذا الباب. تلتان بولوسي تسيلة دوتي بوسيدون نيثيرس. يجب على الأخ اللبق أن يحسن الإنصات إلى محدث مع حسن الاستماع. دوت نيري إيماتر ذي ميتر تندجان فلاو نفاتي فول مفامين تندجان مفامين كاش بلدان غاثون. إذا أردت أن يحبك الناس فكن مستميا طيبا وشجع محدثك على الكلام عن نفسي كاظن نسدون تي ميتيني داشر تنيرز ندجاي مفامين يوتي كورت فولش كيت مفامين دي باستاي وكري فول تيش تي أتو تير داي فول e përsërit njerë, e përsërit djerë, e përsërit e lemo. Folë më rajtë, kam më banë Allah se s'kesh këtu. Nisja, nëjzi janë njësë, sa janë njësë kime tjetëri në petë mua betë, pra ata e hup dashnin të kënjërzit. Nëse ti ki e dëshirë me të ndëgju me vëmendje dhe ti ndëgjoj me vëmendje, po thot aj apenin ti se sa tu di qka me folë, edhe ti ndoshta s'ki di qka me folë të aj, në sapin e ti, edhe ti ndoshta s'ki ndit, mirë po me gjitha ta të kanë ndëgju, pra ata, nëse don me përfitu dashnin e njerëzve, atëherë ndëgjoj me vëmendje, ban sabër edhe nëse fol fjalë thjeshtja dhe mos ja ndërpre fjalën, se në këtë mënyrë e hum dashnin e njerëzve. E dita, i kamu dhajfi e kunu bi talakët il vajh, ka thonë të nderon, të respekton misafirin edhe me bosjesh. Jo kalë musafiri ki burë gabon, mi po ki s'ka fajse, grati ganë atë. Adje e kanë shtrëngu pëjnë për adje se për ditë ti mbe misafir. Qka u bo me tije? E ki burë gabon. Ti kur dale misafiri të thuh vargjerë që shkuva me pas di se qatë vrang tash do me thonë nuk ishna shku në hiq, nuk ishna rejder. Kur Allah u kocit mos mi qitë më shpjen e ati. E kështu me ratë. Ja, po nëse donë me përfitu dashni të kë njerëzit, edhe nëse s'ki e mundësi me afru ati, se a i s'ka arë me ngronë, pa i ka arë me të vizitu dhe misafirit, pra ata për nga meri sër Allah, se më ka thonë, men kene ju minu, billahi wal jomil akhiri, fel ju krim dhajfehu, kush e beson Allah, dhe ditën e gjikimit në ta respekton, në ti bander misafirit, e mdera me modh e misafirit, ash me ju bostjesh, pra ata Allah së më ndala ka thonë, ku qkollin shpijen e gjithërkujt, ka thonë këshin njënsin, Feste e nisu min e ehlia ka thonë ulemot, komentatorët e disat kura një kërimit ka thonë këshirin sin. Se nësin e shefse, si ti lunë, thot ka marë misafir, thot bujrën, amo sin pët, ha? Bujrën, amo ishala si mrena. Do me thonë, këtë mënirë ka thonë feste e nisu, ka thonë shiqonë e nëftirë. Se nëftirë e kuptonë se a ka qef a i timi hi mrena, mi shku apo s'ka. Pra ta prej bujarisë, prej ikramit, prej nderit, ashtë me ju busqesh. Pra ata nëse donë me qeni dashur të kënjërit, misafirit dush mu busqesh. E dua, ti bajsh dua, Allahu ti lutë subhanahu ta'ala që të ban dashur të kënjërit, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, inna Allaha yaqulu yawm al-qiyama, Allahu subhanahu ta'ala thonë ditën e gjikimit, ejna l-mutahabbuna bi jalali, el yawma udhilluhum fi dhilli, yawma la dhille illa dhilli. Ka thonë Allahu tharet në ditën e gjikimit dhe thotë, ku janë ato që janë dasht për madhrim time? Ku janë ata që janë dasht për madhrim time? Sot une do t'i futi në hijen time që nuk do t'ket hije, vetëm hija ime. Për ata t'i bashkë do Allahu subhanahu teala që dashuron me njerëzit, ban dashur, se na thamë ndesin e parë, si t'jesh, do me thonë personalitet, si t'bosh personalitet dashur, thamë se Allahu i bashkon zemrë, dashuria është dhunti Allahu, Allahu subhanahu teala thot, e lëdhina amenu amin salit, hati se je gjallu lehumu rahmanu budde, Allahu do t'i dhoron, do t'mbjell dashurin zemrat e tirë. Pa ta ban doa që Allahu t'ban të dashur të kënjërzit, ban doa që t'ban dashur mas parët e aj, e pasaj të njërë. E dikka fil me waid, val t'izem e bja amin nas. Ka thonë t'ishe precis në takime. Ska ti sa ti dirë do t'vi, e ti ku t'vi sa ti gjash të kësham. E hum dashurin e njërzit, pa ta precis. Ndër sa ku t'shkojsh. Duhesh t'jeshe precis. Sa të mundesh t'jeshe precis. Ja, mi dhon fjallë ka me dhon ders, e pas taj valla e një misafir e lash kjetër njavë, edhe në kjetër njavë e lash e kështu me ratë. Precis. Mundohu t'jeshe precis me wahid, dakim edhe mos jip shumë preptim.
ai cili jep shumë premtime pa rejnë që ka qare, dhe ai cili arsjetohet shumë pa rejnë që ka qare. Pa ata mos jep premtime shumë. Me gjitha ta, nëse jep, mundohu ta zbatojsh në kohën e dur. E te bedu l'akhl hedaja marihuani varhami, ka thonë këmbimi i hedijeve, i jep dhe tjep hedije nga se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë te hadu, te habu, ka thonë jipni dhurata, jipni dhurata, jipni dhurata se u dashuroni. E kjo është e lipur që ta përfitojmë dashninë e njerëve, ti japmi dhurata, dhurata e vogël s'kushton në këtë dunjo pak, mirë po, kushton të Allahu shumë parasije se dhurata e vogël e jotja që ja jep një njerit të cilit të pengon rrugën e davetit, të qel rrugë të davetit dhe do me thonë bërë si bep që u zonë donë tonë e shumë njerës. Njoni prej neve thotë që jep një edije se edise si të jep unë edija, aj së mlepa edije, bile unë të jep që këta një misk e aj në Zvicër më mora me më thonë diçka, kjo është riba, kjo është kamota halal që ka thonë Ibn Abasi. Në Suratul Ankebut, ajeti në 31, që e përmen kamoten e ka për qëllim që këtë kamot, mi dhonë dikuj në edije që t'jape aj ma shumë, kjo nuk është haram. Kjo nuk është haram, kjo është halal, mi për nuk është e preferume, po ma preferume është a ipsh për Allah, të a ipsh për Allah, e nëse të a ipsh për Allah, dije se aji si ta ketë ndërmen me ta këthi, ta këthen për Allah, kjo është qëllimi maj mirë, ama nëse e banë edhe këta, nuk është haram. Bethul Hamasi wa të gjifi muhaddithek, ti jep zhvullnet vlau tanë. Nje ka bon një të mirë, thot bravo, Allah i të ndimovë, shumë mirë pas e bon. Ti Allah u s'panë tala ka me qurë në kajnë dërën tonë e shumë. E ja, e qef një vla e ka shkujt një liber ka thonë, hamara ze kush për ledzën edhe ti, shka po arqën ko? Ja hup, ja këput kom, ti ja, jep i vullnet. Se, nëse i thue kështu shka ndodh, a i kthehet thot për i nati e kaki. Ja po kujton se ki mus me pas gjelozi, ki më kishtë e thonën, ha Allah i të një moft, ama ja, ki i nati edhe shka në lind u rejtja. Pra ata ka thonë latu këthiril gjedel, hik jo polemikave se polemikat nuk sielin asni dobi, kader el akhil ledhi e mamek, edhe peshoje vlaun tanë që ashtë për ate, jepja vlerën që peshon e mosuj se habbe se aj zban e sob, aj kushka me e të naj me mgalzu mu e dishka, jo, pa marë parasish i vogël e i madhë, ndëgjoj me vëmendje, edhe thuj Allahut ndimov nëse ka ponit mirë, jep i vullnet, kështu shnohet dashnia, e njeku në të amuleke, kejt dashnia jote me vlaun tanë qëtë, në një regull, el hubbu fillah, o el bugdu fillah, me dasht për Allah, dhe mos me dasht për Allah, për ata Allahus më në tala, kejt për këta në ka thonë, në Kurani Kerim për Musa a.s. o el kajtu alejke me habbet e minni, dhe ti e ta kam dhuru, apo kam mbjell dashuri ndaj teje në zemrat e popullit tanë Musajnë. Ska pas njeri që e ka pa Musajnë a.s. edhe që nuk e ka dasht. Për ata ibn Ati e ka thonë Gjale Ali me shatën min gjemel, laje ke du ju psiranu me nëra. Ka thonë aq bukuri, ka thonë Allah unë ftir, deri sa se ne kishe quen, do me thonë se ne jaki ngull snit në ftirën e ti. Ka thonë disa komentator tjerë që ibn Zubejdi ka thonë, ka thonë Allah e ka bo Musajnë, kush e ka shiqiu e ka dasht, për ata në Firauni përsa e ka pa Musajnë e ka dasht, edhe ka shpëtu prej sherrit, pashnu dhe e ka dasht, Asia bintu me Zahim dhe e ka bon gjallë. Kejt këtan, kush e ka bon që shpëton Musaj, kush e ka bon që të rritet në palatin e Firaunit, dashnia e njerëzve që Allahu ja ka dhuru,